хоть статутом дуримин на дуримин, чтобы я намаз не облигим, осе на дуримин, осе намаз не сабар. Пер намаз не облигим, то, думалон, ска дут патетер ме, ме чендруа, сепсе лёня облигим еве ка, ра, ка делиме дэ маса репрессиве тм лоя. Edhe kështu që nuk duhet, nuk bëhet më abet, se ti namazin është me falë në kohën e vetë. Nëse ki problem me falë namazin në kohën e vetë, ti faktisht duhet me kalkulu imanin tanë, me shumë me shiku ku ki imanin. Ama për adhurimet vullnetare, ka shumë elemente. E para, mësësh problemin asaj vepre. E dyta, të fillojsh nga pak, mëse ngarko vetën shumë, se s'mund është me eduru, po nga pak. E treta, mundohet që me bo shok në atë adhurim. Më spekon veç ti për shembull të zëpun agjerimit. Atë që kisha në ngushtë, nëse për shembull është e hon, agjerim në bashkë. Po, be, super. Se atë një mon, shembull punë e Kuranit, ej, kena met, së përnim rizu Kuran, apë shkënë të ogja, ama bashkë në. Se atë një mon, se për shembull kushkësh vetë, njerë, dy, së shkën, ama kushkësh, ej, unë e mrinë në tismin, ej, pak është edhe garë me zveti, edhe një mon për me shkuan. E katra me bo dua, shumë Allah, një mon, Allah, forcëm, Allah, mundësëma të vazhdoj e kështë të më radhin. Pas te, kur të fillojsh ti një kohë gjatë, e ti në knatësia të i badin në zemër, ma të shë edhe me deshë me lanë pasesin e vetë. Allahu Teala edhe në masë mirti. Zotë i shmëlej vlasni, zotë i dhe ashtë mira, mu du të më mëvonë lejë, se kam edhe një mezgjist tash, mas orës të tëtë, atë nësatë, insha Allahu Teala, Allahu në nimon, gjithë me këtë hejtë, do bishëm këtë qemi, insha Allah, zotë i shpërblen, ata që janë konë iniciatorë për këtë tubim, edhe ata që vazhdojnë me ndimu këtë tubim, edhe ata që janë të pranishëm, janë me gjithet të hejrit, janë të bimet të mira, ku njerëzit e ri shkojnë hupin kohën, e për vendet ndryshme, ju e hamë në këtë një ardhë në këtë konak, e pini një qaj, bëni një mabet, e ndëgjeni një fjarë zotit, pa dëshim se këtë janë me gjithet të hejrit, edhe me gjithet bekume që Allahu të greqon me lachet e veta special, me gjithet të të bime, edhe me pose, këta djemë të ri janë mletë të me mësu fjarë në Allahu, dhe mësu porosin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me qu salavatën mbi te, ato me laqe i mledhin këto salavate dhe i qojnë të Allahu dhu gjelar dhe e tregon Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht ato me laqe ku kthehen te Zoti thënë ikim i lanë rrofte tu duke e mësu fejnë tonë, duke e bo i badet madhnin tonë, duke i kry obligimet të tjera dhe pa dyshim se kjo është me gjithë me cilët Allahu dhu gjelar krenohet edhe muret. Inshallah Allahu në i vazhdojnë këtë të mira, në e shton imanin zemër tona edhe në e prahat i edhe bereqet në jetë tonë inshallah. Zoti i shpërblet. Я хочу вернуться, чтобы мы можем на семинар.